E faltëftin? Jo. Ja. Je i sigurt? Edhe për një njeri që e do shumë? Sa i të njeri të vërtej, po njeri të mbledh më mirë. Po mirë, është tjetër gjë ajo. Po jemi në një flirt e fal. Flirtin për mua nuk është i rëndësishëm. Jo, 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 prita, ajo po më ndonë për flirt. Po ku ndryshon flirti me tradhtim? Po, e kemi marrë emision të tërë. Unë nuk e kisha menduar ndonjëherë. Tani që më fute në mendime, më duhet mendojnë dhe di njëherë tjetër. Okej, do të ftoj unë njëherë tjetër. E ke detyrë shtje për herë tjetër. Po, ama duhet jem unë, jo. Okej. Okej. Po, se e filloi, e filloi më pika normal. Do kalojm pak tek të pathënat e Aurelës. Mhm. Aurela, kam thënë të gjithësh. Jo, jo. Kemi ca prapa skena që i kemi ndjekur ne. Aha. Me kamerat tona në turin që ke nisur, sepse keni nxjerr dhe këngën e re dhe është kënga e tretë brenda një muaji. Po. Kështu që është fuqishëm albumi, zjarr Aurela. Po. Po, pra, bërë të thashe teme, po mbira album, pa thashe teme, po të pare. Bërë, pra, në follow, burin, ku di, unë thuaj në një gjë. Së farë në rjetët sociale. Ndjeki një sertin, ndjeki, nuk bërë kështu, hajde të mësoj. Burin, nuk është farë në rjetët sociale. Më dëgjo mua.